Në orën 11 e keni. Edhe ka hedh lek të madhe rob të modhe, se ka marrë pjesë. Se ka hy me buksirin më të fuqishëm, me çakocimi ka rob. Hallall ja bof zoti. Hallall ja bof zoti me rob shtëpi, se ka e dy shpirti ati që ka me herë. Rob të modhe, po më duku se këti hamë në ta grushta. Sa frika morë më tek familja. Po më duku se këti mi fusë mua i josha grushtat. S'pani një fësë. Të rritë zoti o prenga, qofë zoti me ty, inshallah. Një mof kisht në anoj o zot. Një mof krishti o zot, qoftë i vdëlu krishti me ty. Qoftë krishti me ty o zot. Rëp shumë i gocim që mbas ka qenë o bish. Prapa qoftë. Josha, si e ka i gjosha, ka i mbjell. Se unë kur e shoh në në motër, sa më del vitja ditë pa pe e kishë shto, dhe shia motër. Sa amër rëpqimi. 2 metra pidhi rove gjoksin e fërmum, krau sa për nëm, edhe si pa më tërqimi, bidoni në ujtë dhe rritë po kështu. Qia motrën pidh e shoku, me tek do. E imagjinoj unë të uzime atë. Ai të pi ujë, pam, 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 gjumë. Qia rëp. Qia thoti mërbora, ata.